Yeah. Okay. Zjushi dhe Bora. Klasa e 6. I pari, i pari bajraktari. Ne po vina, po çka po dina. Në laptope, iPhone, po rina. Gjua në angleze po shkrina. Heja, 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 shkolla në vend të pa. Heja, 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 dhe muzik bëhen hiç pandaj. Heja, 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 shkolla në vend të pa. Qoni duar lart. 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 Hapi vesh e hapi sy. U e para në hip hop e laptop. Kapi librat, le laptopin. Se me nisha do të ngopi. Numër një jam në hip-hop dhe mësime. Po deshe më putë ca mësime. Shkojmë bashkërina. Dridhim shkolla dhe bina. Heja, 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 shkolla në vend të pa. Heja, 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 dhe muzik bëhen hiç pandaj. Heja, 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 shkolla në vend të pa. Heja, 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 Qoni duar lart, qoni duar lart.